Mysafirimi i parë është Sulltan Hajolli, Kingi i Tallavas. Zanini si bili bili. Sulltan. Urdhro bir. Nonën për kahet e ki? A, nonën. Mavi, mavi, os mavi. Kom lypë në shpi bukë. Nana baba kire s'ka pas. A të kanë tradhtu najherë në jetë? O, sa keq më ke bro. Fatkeqësisht mas do mujve e vajza ka ndru jetë. As vetë s'e di. Sa më kam dalë. Sulltan, unë e kam edhe një surprizë për ty. Për të gjithë, je Sulltan Kingu, por për mu, je baba jem më i mirë në botë. Freestyle Tallava. Lujta, babo, lujta! Ke tallava shaboni, o më ma bojtë me shnete. Miram fjar, o miram bese. A, a do që e kalle, apo? Çdo pendjej.